Maqedonia mori edhe një goditje tjetër në rrugën e saj drejt antarësimit në NATO. Mali i Zi u ftua zyrtarisht i bashkohet Aleancës Veri Atlantike, një hap që venit shpresat për Maqedoninë për antarësim të shpejt. Kjo gjendje e pashpresë e godet sidomos Bashkimin Demokratik për Integrim, parti e cila e ka vënë agjendën e integrimeve euroatlantike në qendër të premtimeve të vazhdueshme gjatë një dekade sa është në pushtet. Fjala e dhënë edhe mbahet, dhe për fjalët e dhëna dëshmon edhe vetë ky popull këtu, dëshmon edhe kjo vetë prezencë këtu. Përse ne punojmë dhe angazhohemi që vëndë ynë treshtohet pranë 26 vëndeve në NATO? Unë dua vëndi pa tjetër duhet të antarësohet në NATO. Vëndi pa tjetër duhet të jetë pjesë Europës së Bashkuar, sepse kjo është qëllim i rëndësishëm dhe i dobishëm për të gjithë qytetarët e Maqedonisë. Prandaj ne u sigurojmë, ne u garantojmë se këto qëllime do i arrim sepse kemi vizion, do i arrim sepse qëllimi është i mirë, qëllimi është dobi prurës, jo vetëm për shqiptarët. Patriotizëm sot për shqiptarët edhe për të tjerët pa i mohuar është që vendi të arrijë të ndarësohet në NATO. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti i kishte shkruar një letër sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Andrej Fogh Rasmussen, duke falënderuar për vizitën e tij në Shkup më 22 maj 2014, si dhe për letrën e tij të dërguar më 2 qershor. Për ne NATO nuk ka alternativë, andaj pajtojmë me ju që koha për NATO është tani dhe që vendime vizionare dhe të guximshme kërkojnë nga politikanët, sepse kështu kontribuohet për paqe të qëndrueshme, stabilitet dhe siguri, marrëdhënie të mira ndërtnike dhe ndërqindësore, si dhe zhvillim ekonomik. Në prill të vitit 2013, Ali Ahmeti ka shkruar një letër drejtuar opinionit vendas dhe ndërkombëtar, në të cilën ja ka rikujtuar partnerit të tij në qeverisje Nikola Gruevskit se antarësimi në NATO është çështje e cila as nuk mund të vihet në diskutim. Ne kemi pasur durimin, mirëkuptimin për ndjenjat e shumicës, për ndjeshmërinë dhe përgjegjshmërinë edhe të partnerëve tan politik të bashkëqeverisjes, por edhe të mirëkuptimit rajonal ndërkombëtar. Kemi pritur me një përgjegjësi dhe mirëkuptim, por ka ardhur momenti kur nuk duhet të mungojë guximi dhe vendimi që të bëjnë të gjitha që janë në përgjegjësinë tonë për të hequr çdo pengesë që të jemi aty ku duhet të jemi, pjesë e Aleancës Veri Atlantike. Në letrën e lartë përmendur, Ahmeti përmend ndjenjat dhe përgjegjësinë e partnerëve nga radhët e vëmëros për çështjen e antarësimit në NATO. Në një debat, Ahmeti flet për këtë çështje. Edhe vëmëro ka të njëjta qëllime që vendi të jetë pjesë e NATO-s, të jetë pjesë e bashkimit evropian. Njohësit e zhvillimeve politike që kanë analizuar veprimet e partnerëve të koalicionit qeveritar kam vënë në pah faktin se përfaqësuesit e vëmëros nuk kanë qenë realisht të interesuar për të plotësuar kushtet për antarësim, e veçanërisht zgjidhjen e kontestit për emrin me Greqinë që është pengesa kryesore. Gjatë fushatës për zgjedhjet e fundit, Ali Ahmeti e përsëriti premtimin e kahmoçëm për integrimet euroatlantike. Po hym në decenjen e dytë të pas marrëveshjes së Ohrit, një decenje shumë e rëndësishme, momente shumë të rëndësishme për avancimin e më tepër të çështjeve politike, të çështjeve strategjike. Ne duam që të mos jemi jashtë radhëve, ne duam të mos jemi të vonuar. Ahmeti flet për faktin se nuk duhet të vonohen. Me gjithë përpjekjet për t'i relativizuar problemet, temat e NATO-s dhe eurointegrimeve kanë qenë në qendër të pazarlëqeve verbale për koalicionin ndërmjet BDI-s dhe vëmëros. Kjo ka qenë sidomos e theksuar pas zgjedhjeve të fundit, kur BDI pranoi të heqë dorë nga kërkesa tjera duke marrë premtimin e vëmëros për t'i quar për para çështjet e ngecura të integrimeve euroatlantike. Me gjitha të, asgjë nuk ka ndryshuar. Edhe këtë e vërtetoi ditëve të fundit ftesa për Malin e Zi dhe mungesa e ftesës për Maqedoninë. Kjo situatë vënë në siklet Ali Ahmetin, i cili në momente të caktuara shpalos emocionet dhe i vë afat e vetes.
kur ta realizoi un antarësimin në NATO të Republikës Macedonisë, kur realizoi tunel politikën.